Në dekadat e para të kinematografisë shqiptare, një ndër kinastët që ka dhënë kontributin më të madh është regjizori Kristaj Dhamo. Gjatë viteve të fundit jeta e tij është ndarë mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. Kësaj here e takojmë në premierën e filmit Inejnë me regji të Besnit Bishës. I gjendur mes ish kolegësh dhe mish, zëri shquar e kinematografisë son nuk heziton që të ndaj me ne vlerësimin e tij për kinastët e rinj, që si pas mjeshtri duhet mbështetur nga shteti. Sot ne kemi të talentuar shumë, po, fatkesisht duke ndihmuar më shumë. Kur e pyesim se mes këtyre të rinjve ka dhe artistë që ndajnë tjetër mendim për kineman e para viteve 90, aq sa kërkojnë ndalimin e filmave, kinasti shprehet se. Arti është art, në çdo epokë, mirë apo keq, ajo është shenjë e historisë. Dhe historia duhet të respektuar. Të kritikohet, po duhet të respektuar. Ajo që të ndalohen filmat, më duket një idiotësi. Sepse do t'i vëm kryt një historie tonë, po historisë nuk mund të vesh kryt. Ndonë se regjimi komunist ka ndikuar në punën që aso kohë bëhej në ish kinostudio, mjeshtri kinemas në rëfen se si shumë regjizor kanë ditur të shprehin mendimin e tyre për parimtar. Natërisht kishte kufizime, po gjenë mënyrën regjisorët ta më të mirë, skenaristët ta më të mirë, që të shprehin mendimin më për parimtar që ishte lejuar dhe thuash për në të kohë. Sa i përket distribucionit të filmave në kinema, Kristaj Dhamo mendon se artistët duhet që të jenë më kërkues ndaj shtetit. Dhe është i vetë një vend që ne s'kemi kinema dhe kështu. Dhe është i vetë një vend botë që ne mburëm e që bëjmë një film e vitë dhe kështu. Realizimi filmit tana me regji të Kristaj Dhamos e njohur si vepra e para artistike me metrazh të gjatë në vendin tonë, e rikthen kinastin edhe njëherë tek puna e madhe që është bërë për të. Unë kisha vite në 35-40 vite që si kisha parë. Për para 2 muesh me dhe rastet. Më kujtoj atë kohë në vetë. Më kujtoj në shumë dretime, sepse në kurbem në atë s'kishte absolutisht asgjë. Absolutisht. Dhe të mund dinjët dhe qka. Po e bëm të gjithë bashkë. Kinasti njohur Kristaj Dhamo përfundon se ajo çka mund të bëjnë artistët e rinj në punën e tyre është që të përpiqen të jenë vetvetja.